këtu më po i dëgjoja. Personat kompetent që po flisin për zhvillimin e Tiranës, un do thoj që Tiranën kam filluar ta njoh realisht nëpërmjet problematikave të qytetarëve dhe nga zëri i tyre pikërisht pas vitit 2000, pra në një kuadër kohore 20 vjet. Të gjitha ato problematika i qëndrojnë. Nga dita e parë që un kam takuar qytetarin e parë dhe e kam intervistuar deri në ditën e fundit që mund të ketë qenë mbase dhe para një ava apo 2-3 ditësh. Në kohë këto problematika ndryshojnë. Pra një herë më del një problematik më sipër dhe një herë më poshtë. Unë u çuditë në fakt, kur pash këtu që kemi shkollat kopshtet dhe pastrimin i kemi poshtë. I kemi me prioritet të ulët. I kemi këtu. Po, prioriteti ulët. Prioriteti ulët në të dyja raste, dhe kur ua sugjeron dhe kur e japim si përgjigje spontane. Po, aty janë realisht, infrastruktura, kopshteve, shkollave dhe transporti publik. Po, hapësirat e parkimit, taksat lokale etj. Përpos pjesës që trafiku është problematika më madhore që ta thot çdo banor i Tiranës. Qoftë ky që jeton në qendër, qoftë ai që jeton më në periferi. Pra përballet mesatarish çdo ditë në një fashë orare me një trafik të rënduar që i duhet disa minuta për të bërë asnjë kilometër rrugë. Por në fakt transporti publik është një problem shumë i madh që qytetarët e referojnë. Ka ndryshuar ndër vite. Ka qenë shumë problem në vitet e para, pra kur un po flas për vitet 2000-2002 dhe ka ardhur duke u përmirësuar, po akoma është një problematik shumë e madhe. Trafiku. Flas për trafiku dhe transporti publik. Po, për transportin publik që qytetarët, masa e qytetarëve, sepse jo të gjithë njerëzit kanë automjete dhe e masin me nivelin e kostos që ka karburanti, koha e tjerë e tjerë. Masa përdor urbanin sot ose bicikletën. Dhe e vlerëson transporti në bazë të cilësisë së shërbimit. Në të dy rastet në të cilën arrin në destinacion dhe kushtet e tjera. Kemi disa slajde, kemi matur. Vazhdo ndërkohë që i them regjistrim i bëj gati slajdet e tjera dhe të kemi mundësi të shohim. Pjesa infrastrukturës së kopshteve dhe shkollave vazhdon të jetë një problematik. Është përmirësuar ndjeshëm, është përmirësuar shumë. Janë disa kopshte, shkolla, jo vetëm përmirësuar infrastruktura e godinave ekzistuese, e cila ka çuar dhe në rritje të kapacitetit pritës për fëmijët e çerdheve, kopshteve dhe shkollave, por janë ndërtuar dhe godina të reja. Por në raport me zhvillimin e Tiranës, është e pamjaftueshme. Është nivelin e fluksit dhe ngarkesës me fëmijë. E prek këtë problematik shumë fort çdo maj. Çdo maj kur fillon regjistrimi i çerdheve dhe çdo shtator që është regjistrimi i kopshteve, në kopshtet publike sot akoma kemi kërkesë për një krevat 5 deri në 7 kërkesa. Pra që do të thotë mbulojnë dot të gjithë? Nuk mbulojnë. Sa ngelen jashtë? Çfarë ndodh me ata që ngelen jashtë? Mbeten shumë jashtë. Në disa momente atë dim do të drejtohen tek privati sepse prindi do duhet të shkojë do punojë. Okej. Okay. Në përpjekje për të përmbushur deri diku kërkesat, është bërë dhe kompromisi uljes së cilësisë. Që do të thotë, sot kemi kopshte, po që një grup nga 25 që e ka, apo çerdhe që e ka 25 maksimale në një grup, kemi grupe që shkojnë 35 fëmijë. Pra bie cilësia në raport me dhënien e shërbimit në publik.